Gjatë një takimi për Venezuelën, Lima të Perus, Këshilltari i Sigurisë Kombëtare John Bolton tha se kushdo që bën biznes me qeverinë e Madurës duhet të tregojë shumë i kujdesshëm sepse Washingtoni është i gatshëm të vërë sanksione ndaj tyre. Sanksionet mbulojnë çdo gjë që ka të bëjë me qeverinë e Venezuelës, çdo aspekt të saj, dhe ndoshta dhe më rëndësishmja, ka autoritet për të vënë sanksione ndaj të gjithë atyre që bashkunojnë, ndihmojnë apo mbështesin ndonjë element të qeverisë së Venezuelës. Këtu përfshihet çdo entitet i huaj, qeveri, korporata apo individ që kontribuon në mbajtjen e fuqisë të regjimit të Madurës. Zoti Bolton u bëri thirrje udhëheqësve botërorë në takim që të ndërmarrin veprime më të ashpra për rrëzimin e Madurës, për të cilin tha se duke pretenduar të negociojë në mirëbesim, ai përpiqet të fitojë kohën derisa populli të vuan. Juan Guaido, udhëheqësi i opozitës, i cili njihet nga Shtetet Bashkuara dhe mbi 50 shtete të tjera si presidenti legjitim i Venezuelës, i mirëpriti masat e ashpra. Por qeveria e Venezuelës i dënoi ato duke quajtur si agresion të rënd që do të çojë në dështimin e dialogut politik. Qeveria e Maduros tha se embargo e re amerikane ka për qëllim, siç u shpreh, të zyrtarizojë bllokadën kriminale ekonomike, financiare dhe komerciale të Venezuelës dhe mbys popullsinë e saj. Zoti Bolton u përpoqte të qetësonte kritikët e masave të reja, duke thënë se ka përjashtime për furnizimet me ushqime, ilaçe dhe veshmbathje për popullin e Venezuelës. Rreth 4 milion migrantë dhe refugjat kanë lënë Venezuelën si rezultat i mungesës ushqimit, eksodi më i madh në historinë e viteve të fundit në Amerikën Latine dhe Karajibe.